Një kamion i tonazhit të rënd ka dalë nga rruga në orët e para të mëngjesit të sotëm në rrugën nasionale Fushë-Kryrinës. Mjeti ka dalë në krahun e kundër të rrugës dhe ka rënë në kanalin anësor. Por duke qenë me shpejtësi kufizuar në ato momente, rënja ka qenë e butë në një farmasë dhe nga kjo dëmtimet kanë qenë më të lehta. Policia ka bërë me dije se kamioni i rënd tip Benz me targa AAR618 ka dalë nga rruga dhe ka rënë në kanalin anësor saj, pa pasur dëmtime ose përplasje me mjetet e tjera. Policia po hetohet rreth shkaqeve të këtij aksidenti, pa i bërë akoma publike ato. Aksidenti u shënua pranë kryqëzimit të Rinasit. Mjeti, pasi ka qarë dhe dëmtuar disa metra lineare barrierash metalike mbrojtëse të autostradës, ka ecur në tokë të butë jashtë asfaltit disa metra dhe është shënuar kur goma e parë krahu të timonit ka rënë në kanal, i cili nuk ka qenë dashje thellë për fatin e mirë të shoferit. Më pas kanë rënë dhe gomat e pasme të të njëjtit krah. Sipas të dhënave paraprake, mësohet se dyshohet të ketë qenë humbje kontrolli të drejtuesit të mjetit, i cili po udhëtohet në atë moment i vetëm. Në kohën e rënjes ka pasur edhe lëkështje në rrugë, si dhe pamje të kufizuar, e cila ndikon në raste të tilla. Mësohet se drejtuesi ka marrë dëmtime të lehta dhe po mjekohet në spitalin rajonal.